Përshëndetje dashur teleshikues, dritare televizion, rikthehemi si çdo mëngjes me mua në orën 10:00 për të bërë një përmbledhje të ngjarjeve që kemi lënë pas apo të zhvillimeve të fundit. Në fakt, gjatë gjithë kësaj kohe ne jemi munduar që të paraqesim te ju dhe të sjellim tek ju informacione që lidhen me çështjet kombëtare apo problematikat historike, aktualitetin social, aktualitetin politik dhe një sër ngjarjesh që ndodhin. Në fakt, ne fokusin kryesore kemi pasur të ditë e ngjarjet e Kosovës. Ngjarjet e Kosovës që me sa duket dit pas dite ka informacione të reja se çfarë po ndodh konkretisht jo vetëm mbi operacionin e policisë Kosovës kundër aksionit terrorist, një grupi terrorist që cënoi sovranitetin e Kosovës, cënoi territoret e Kosovës, por mbi të gjitha duket që ishte një lëvizje mbështetur nga Beogradi zyrtar. Duket që është një lëvizje akoma mbështetur nga Beogradi zyrtar për arsye sepse 4 të vrarët që të patën, mendohet që numri është më i madh, po 4 të patën ata që janë zyrtarisht Beogradi tashmë do të mbajti ditën e zijes. Gjatë ditës së tjeshme mbajti një ditë zije e cila në fakt dashur teleshikues tregon për mënyrën e politik bërës, tregon për mënyrën se si veprojnë dhe se si funksionojnë këto politikat të mbrapshtajt të cilat kërkojnë të kthejnë Balkani në pikën e vetë më të nxehtë në ato kohë kur Balkani zjente zjarri gjithi. Kjo është ajo që ne jemi munduar të pasqyrojmë, jemi munduar të flasim me ju në përmjet analizave, në përmjet njerëzve që japin opinione, që janë në fushë diplomacisë, ekspert sigurie, gjithashtu dhe jo vetëm kaq, por dhe njerëz cilët lidhen drejt për drejt me aktualitetin dhe kanë kontakte dhe burimet e tyre të sigurta me ngjarjet që ndodhen në Leposavić në kishën e manastirit të Banjës. Kjo ka qenë panorama e djeshme, por gjithashtu dashur teleshikues, gjatë ditës djeshme ndodhi në fakt një përgjigje të cilës një shkrimit gazetarit Roland Qafoku i është përgjigjur një nga gazetat greke duke i quajtur shqiptarët minjë. Me sa duket, fqinjët tanë akoma nuk e kanë kaluar dot të shkuarën e tyre, nuk po e përtypin dot që Shqipëria po kthehet dhe po merr vëmendje në Europë dhe në botë, dhe me sa duket vendosin epitete dhe metafora cilat janë të dëmshme dhe jo janë vetëm të dëmshme, por i kthejnë njërë pikën e nxehtë marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe Greqisë. Ne gjatë ditës djeshme dashur teleshikues kishim ftuar gazetarin Roland Qafoku në një intervistë të ditës ku zoti Qafoku ndër të tjera parashtroi dhe jo vetëm parashtroi, por solli ndër të tjera çështjet që lidhen drejt për drejt që pse shkrimi i tij solli këto reagime në mediat greke. Ndër të tjera tha zoti Qafoku që titulli që unë kisha vendosur është ai që mund të ketë ndezur këtë reagim të medias greke, por gjithashtu hodhi dhe akuzat forte që mund të ketë dhe persona të cilët shërbejnë shtetit grek apo i shërbejnë interesave shoviniste të disa individëve të cilët janë akoma përkras të Megajdes, përkras të Vorio Epiri dhe me sa duket funksionojnë dhe punojnë dhe në mediat shqiptare. Janë pjesëtar të jetës publike, por mbi të gjitha dashur teleshikues, çojnë informacion se kush janë njerëzit që shkruajnë kundër Greqisë apo kush janë njerëzit cilët shkruajnë për vendin, për Shqipërinë. Ndër të tjera, më pas zoti Qafoku parashtroi dhe jo vetëm parashtroi, por solli ndër të tjera dashur teleshikues dhe historinë ku në vitin 1914 grekët kryenin masakra të frikshme dhe në asnjë rriesh në gazetat e tyre nuk pasqyroheshin këto masakra. New York Times i ka pas vetëm një botim, në fakt thoshte zoti Qafoku që po të shikoi një faqe të tërë ja kushtonte dhe jo vetëm ja kushtonte masakrave të cilat lidhen drejt për drejt me ngjarjet dhe jo vetëm me ngjarjet që lidheshin në vitin 1914, por me ngjarjet të cilat ishin të lidhura fort me aktualitetin politik. Sigur mos më afton të kjo dashur të leshikues, me zotin Qafoku e prekëm dhe çështjen e Balkanit, dhe jo vetëm çështjen e Balkanit, por çështjen se si Serbia po kthehet në një problematik dhe në një mjet destabilizimi për Balkanin, duke mos e lënë dhe Evropën fletë qetë, por as botën. Diskutuan për aksionin dhe zoti Qafoku me të drejtë i quajti një agresion terrorist i shtetit serb
mbi Kosovën, një agresion për të pushtuar tokë të Kosovës, është e njëjta strategji politike, tha zoti Qafoku, cilën e kam përdorur në Bosnjë, duke krijuar një zonë çka do të thotë që është autonome dhe donin ta bënin edhe në Kosovë duke krijuar dhe duke lënë në një amulli gjatë gjithë kohës ku aty mund galonte krimi, korrupsioni, mund galonte bota e errët serbe dhe mund të zhvillohej kontraband duke favorizuar kështu jo vetëm botën e errët, por dhe bizneset serbe. Në anën tjetër zoti Qafoku preku dhe reagimet politikës shqiptare, çfarë duhet të bëj politika shqiptare në këto momente? Sepse vërtet kërciti arma, tha zoti Qafoku, po ndër të tjera ne duhet jemi dhe në fushën e diplomacisë dhe duhet jemi në të njëjtën rrafsh ideologjik dhe jo ideologjik, po në njëjtën rrafsh sulmi diplomatik duke mbrojtur Kosovën tonë, duke mbrojtur Shqipërinë dhe duke mbrojtur Kosovën gjithashtu. Ndër të tjera më pas ka analizuar dhe faktorin e listës Spërska, një parti politike e cilën nën kryetari saj duhet ta theksojmë ka qenë një nga pjesëmarrësit e aksionit terrorizëm mbi kishën e manastirit serb. Më falni të Banjës, kishën e manastirit Banjës, ku ishin pjesëtar të forcave paramilitare serbe, të cilët ndërmorën një akt terrorizëm ndaj forcave policore të Kosovës. Ndër të tjera dashur teleshikues, folëm për Radojovicin, i cili është nën kryetari i listës Spërska. Gjithashtu prekëm që çfarë fati mund të ketë Radojovici, gjithashtu mbi të rëndojnë dhe pjesa e shpalljes në listën e zezë, Shteteve Bashkuara si njeri i përfshirë në krim, si njeri që kontrollonte kontrabandën dhe fjet e tij zjateshin dhe lëvizin nga Beogradi. U munduam të prekim të çështje me zotin Qafoku, duke folur dhe duke prekur në fakt tema sensitive që lidhen drejt për drejt me çështjet kombëtare, patriotike dhe shqiptare. Gjithashtu gjatë ditës ne u munduam dashur teleshikues të kishim në intervistën e ditës diskutonim dhe të flisim për ngjarjet kriminale. Ngjarjet kriminale të cilat lidheshin me rrëshenin, ngjarjet kriminale të cilat lidhen me suktin, një atentat gjatë ditës dieshme dashur teleshikues i mori jetën një 38 vjeçari, çfarë po ndodh me krimin në Shqipëri apo riaktivizohet apo gjen terren në këto momente ku gjithë vëmendja politike është në situatën, dhe jo vetëm situatën që flasim dhe diskutojmë, por mbi gjithë pjesa është tek çështja Beleri dhe gjithashtu tek ngjarjet që po ndodhin në Kosovë. Gjithashtu dashur teleshikues, gjatë ditës dieshme fakt pati një reagim të pakuptim të Vangel Dules mbi censusin, pati një reagim të cilën nuk arri dot ta kuptoj vetë, nuk arri dot ta dëshifroj dhe kanë kesa për censusin, por kur kjo vjen nga një njeri si Vangel Dule, atëre ngre pikpyetjet mëdhaja. Ngre pikpyetjet mëdhaja sepse edhe deklarata e vet e zotit Dule ishte një deklaratë provokuese ku tha deri në 2027 Fredi Beleri do të jetë kryetari i Bashkisë së Imarës. Një deklaratë e cila des dhe njëherë dhe rikthen dhe njëherë çështjet që lidhen me Fredi Belerin, një person i cili akuzohet se ka qenë pjesëmarrës masakrën e Peshkëpisë mbi të gjitha ka qenë pranë flamurit Vorio e Pirit dhe për te justifikime e ti nuk ka qenë rastësi që ata njerëz kur e kanë takuar me flamurin e Vorio e Pirit. Gjithashtu pjesë e shtabit të Fredi Belerit janë individët që në vitet e largëta në Himar bënin rrëmuja dhe trazira dhe bërtistin Himara është Greqi, për shumë prej jush cilët base jeni dhe të vegjër ose për pjesë më të madhe e mbaj mend, siç e mbaj dhe unë mend si mirazh që nuk do më harrohet kur ato protesta të cilat ndodheshin në Himar dhe një kok palar bërtiste Himara është Greqi dhe aty dukej dhe Fredi Beleri, dukeshin shumë pjesëtar që janë aktualisht njerëz të stafit Fredi Beleri që bërtisin me të madhe Himara është Greqi. Në fakt Himara është tokë shqiptare, këtë nuk e luan topi. Këtë nuk e luan historia, sepse janë faktet që flasin, janë jo vetëm faktet që flasin, por është një tokë që ka derur gjak shqiptar, është një tokë që fletë shqip, rrenjët e saj janë shqiptare. Janë të pa baza, tezat që hidhen për Himarën, janë të pa baza dhe jo vetëm janë fatkeqe, do të thoja, njerëz cilët për një pension grek bëjnë
politikën e gjakprishurit, duke thritur me të madhe që i mara është Greqi, gjithashtu dhe Fredi Beleri, cili është nga Progonati dhe na del tani se na qenë ka Grek. Këto janë pikpyetje që dhe politika shqiptare dashur të leshikues do duhet i japi përgjigje dhe nuk do duhet lejnë më figura të tila që të shërbejnë për të krijuar situata apo të shërbejnë për të krijuar konflikte të paqëndra midis shteteve fqinje, cilët ne nuk i kemi zgjedhur vetë, por janë aty. Kjo ka qenë fati jonë që i mirë apo i keq, ne këto na ka rënë për krah, si Greqia, si Serbia dhe çdo fqinjë tjetër, jemi një vend i cili në fakt kemi vuajtur shumë bisupe dhe po vuajmë aktualisht dhe mëkatet e Evropës mbi kurrizin ton, duke përkëdhelur herë Greqin, herë Serbin, por tashmë do duhet forcohemi, do duhet që faktori shqiptar të bëhet bashk, të fuqizohemi, të forcohemi, të lëmë natën tona së shkuar dhe të shikojmë drejt së ardhmes. Do duhet të shikojmë dashur të leshikues se çfarë do ndodhi dhe se si do të rrjedhin gjërat. Gjithashtu kemi diskutuar dhe çështjen e Kuksit, një betejë cilën ne kemi pasur mundësi të ftojmë shumë prej gazetarëve cilët kanë diskutuar dhe kanë folur mbi çështjen e Kuksit. Kuksi është një pik që tregon që me sa duket koha politike e Berishës, koha politike e Metës me sa duket po vjen drejt fundit. Është një pik e cila nuk tregon shumë për ecurinë dhe për zhvillimet brenda kampit opozitar, duket se përsëri PD-ja është e përçar, Berisha në anën tjetër thotë do të nisi dialog, ndërsa Basha ka filluar del në terren, ka bërë takime të vazhdueshme. Por gjithçka është akoma midis pjesës dhe pikave kyçe që çfarë do ndodhi me opozitën e vendit duke qenë se Rama tashmë është i gjithë pushtetshëm. Duke ju rikujtuar që të ndiqni dhe jo vetëm na ndiqni, po ta shpërndani dritare televizion, duke ju rikujtuar që ju mund të klikoni në intervistat e ditës në emisionin Shqip, mund të klikoni në shumë prej emisioneve të cilat kanë baza historike, politike dhe sociale. Nga Unë Ermal Peçi, mirupafshim.